Bismillahirrahmanirrahim. Nemen Allahut, mëshë rusit dhe mëshë vërësit. Të nëruar besimtarë, nesër 31 korek 2020 është festa e Kurban Bajramit. Kjo festë madhështore u zënë në kryen e adhurimeve ndaj krijuesit të gjithësisë. Allahu Gjeleshanuhu i cili në dha jetën, familjen, punëzime e gjithë të mirë. Është Allahu Gjeleshanuhu i cili në ruan nga fatkesit dhe në shëran nga semundjet. Prandaj me besimin në Allahun, ne të kalim çdo sprov. Me besimin në Allahun mundin të keqen. Besimin në Allahun bën që ne të duam dhe të respektojmë njëri tjetrin. Jeta është e shkurtër, prandaj të kujdesemi për të dhe sa të mundemi të ndihmojmë njëri tjetrin. Në atmosferën e festës, uroj të gjithë besimtarët musliman të rrethit të Bukës, pukjonet në emigrim dhe gjithë qytetarët përshëndet, mbarësi dhe natyrisht nga më të gëzuar festën e Kurban Bajramit. Allahu ju urojë.